Kjo duhet tën. Problemi është ne nuk po e zbërthejmë dot akoma mesazhin në publik. Tu jam dakord. Dhe kjo bie mbi mua të parë që jam sekretar marrën publikun. Se besoj, nuk e besoj. Jo, se s'kemë nis akoma takimet. Për shembull, ti e di që unë antar i koalicionit për familjes? Unë e di që ti je pro familjes. Jo, jo, antar i koalicionit me Akil Panon me me shumë personalitete tjera të sferës religjionit në Shqipëri. Pse? E kam bindje këtu punë, dhe është vënë në statutin shtatorit. E shkruar për herë të parë statutin e PD-s. Çështja pronës është artikuluar më qartë se kur në statutin e PD-s, që për ne është gangren sociale, ekonomike, historike. A duhet dalim qartë për për dekomunizimin dhe për rishikimin e historisë. E kemi bërë në mënyrë sporadike, bile se kemi bërë keq. Partia Demokratike, çështën e dekomunizimit e ka bërë shumë keq. Ka ardhur koha për qartësi. Ta tregojmë se si do ta bëjmë të punë. Unë ditën e parë kam thënë të gjithë jemi në një provim se si do të shkojmë drejt në 2025-s. Jemi vetëm në 2 muaj dhe në kushtet të vështira. Sepse nëse unë them që ne duam lista të hapura, po Erbil Bash thotë jo, duhet mbyllur. Bashkë me Sali Berishën, të shumë e kamik, nuk ka lidhe personale dhe punë. Ka lidhe me konceptin si e shikoni. Është ka njerëz të vlefshëm të këtë djathtë, pa dyshim. Për fat mirë, se ka boll njerëz të vlefshëm, ndaj mund ta kenë gabim çështën e Berishës, kjo është çështje tjetër. Por kur ne themi duam lista të hapura, dhe këta thonë duam lista të mbyllura, frok, nuk ke i lirë të bësh politik siç duhet bësh, sepse ke një rezistencë nga krau tjetër që patjetër që i krijon një dizamantash të djathtës në tërsinë e vet. Krijoni kakofoni. Edhe listat e hapura i kanë populiste. Nuk i sekond. E zëm se ti do ishet një sekond. Se duan listat e hapura. Pse duan? Pse duan listat? Askush nuk e din këtë vend. As në botë nuk e di kush pse duan listat e hapura. Sepse ka një botë të tërë që nuk i përdor listat e hapura. Shumë mirë. Po atë, po si shumë mirë, po është një botë që shumë herë më e mirë se PD-ja. Sekond, listat e hapura janë gjë keqe domethënë. Nuk po them se gjë. Po ti po thosh që duhet të kemi modelin e kryetarit për të sipër të tonë të butetë. Po nuk është ndonjë. Nuk është shpëtimtarja. Jo, jo. Duhet të ndrojë kushtetutën se zbë. Jo, jo, kat, jo. Se do ta ndrosh kushtetutën. Se është kushtetut mizerabël. Kur jeni ka bërë kriminalistë, me politika ka rregulla. Politika ka rregulla, kërkon ai që ka vota, kërkon ai që imponohet me votat. Ja pa ta them unë sekond. Ç'a mund bëj zoti Basha? Dhe pse këtë nuk e dëgjojmë ne? Dhe pse pastaj këtu shtohen zërat për pazar? Pse zoti, ja një sekond ta themon. Zoti Basha sot ka 11 deputet. Nuk e di plus veten e tij apo 11 janë. 11 janë total. Dhe sot zoti Basha ka armën e fortë që të kërkoj gjëra në reformën zgjedhore. Pse? Sepse votat e zotit Basha mjaftojnë vetëm për të bërë reformën zgjedhore. Dhe zoti Basha duhet dali dhe të thotë në komisionin zgjedhor ku ne kemi bashkëkryetarin dhe kemi 11 vota tona në dispozicion për ta bërë reformën, atëherë ne kërkojmë 1, 2, 3, ose nuk do t'i keni vota tona. Pa tjetër. E kemi dëgjuar këtë? Po kjo është sensi, po, që ne kemi... Jo, ku është? Jo, po se kemi dëgjuar. Nuk e kemi dëgjuar fare. Zoti Basha thot, vetingun politik. Jo, jo, jo. Zoti Basha thot, du kushtetu tre. Po si të bësh kushtetu në re, kur votat e tua dhe të Ramës nuk e bëjnë dot? Tu ka një problem. Ti nëse ke votat, që plus votat e majorancës, bësh reformë kushtetuese ti po këtu po. Nuk të jap asnjë lloj konsensusi as për reformën zgjedhore nëse ne nuk ndryshojmë kushtetutën. Të lutem shumë. Atëherë do të themi një gjë. Kto nuk e bën dot. A ti vendosi kushte për reformën zgjedhore? Ta mbaroj. Ai thot duhet ti unë politikanë po po këta janë tan broshkulla. Janë pralla politike për të mbajtur rrotull ata njerëzit apo. Po janë broshkulla. Një pa tash. Tash mos. Dakor. Të rrojmë çiketikën. Broshkulla nuk është. Po ti ishe në anglisht do ishte bullshit. Do ishte dhe më keq. Broshkulla është më e pranueshme. Jo, më jo ndaj argumentave. Ja kam thënë kryeministrit, jam thënë Berishës, do ja them te Bashës, s'ka frikë ta them aty. Është broshku më. Është broshku më. Po jo më jo se politika ka rregulla. Ti sot ke 11 vota dhe imponohesh majorancës. Po ne kemi thënë ti më nesër apo kemi thënë ti që ndemi. E cila nuk mund të pasare. Nuk i do frok, rregull më frok. Sepse janë dalën amerikanët. Ti thot pikërisht pra, ti thot Ramës, dua lista të hapura. Ju mos i thot, ai më qendrim vetë nuk i thot Ramës. Po jo më duhet, dua më duhet Ramës më, po se me reformën se dorë me ato dhe po. Po, në rregull. Kjo është politika konkrete. Atë politika konkrete është ti të mbash qendrime konkrete për çështje konkrete. Qendrimi im është ky. Po një sekond, se nuk me një, po pse po opozita nuk imponon dot presi. Reformën se dorë do shkoni pa kushte. Nuk imponon dot. Pa kushte? Jo, nuk imponon dot. Si po se po vaj, se po ndotë. Nuk ka konsenzus. Ramës do të tribili sa mbyllura. Ç'ti bësh? Më fal, se kjo që thoni ju si të kesh 11, si të kesh edhe një herë, ta marroj unë atë se unë ulash. Ke rekomandimet e ose bëjë ndirit, edhe për zgjedhjet e fundit, dhe për zgjedhjet e vitit 2020. Ta sërë qëndrimin e PD-s.
Por e sero, nuk ka lidhje me qëndrim puna, çfarë do bësh? Çfarë do bësh? Ti do më dëgjosh? Si do imponohesh? Do më dëgjosh ti mua? Po më patjetër. Atëre, si të kesh 11, si të kesh 69 nuk imponohesh dot. Se prap nuk ke as shumicë të thjesht nuk ke. Në reformë zgjedhore, po, mëse nuk e bën dot reformë zgjedhore. Jo, jo, reformë zgjedhore nuk ka fare, nuk bien dakord, nuk ka reformë zgjedhore. Dikto ti, që është kjo opsion nuk ka ndryshime. Nuk duhet me ditë as për ose Beodin, as për Lulbashën, as për Salimrish, as për. Po çohen të pik pra. Po se në të pik do t'i thosh njerëz që këto janë partia. Po filloi puna mos e lindita Nikola, bën zigzage, një po erdhi, një Ali Ben. Tandaj me Rama herë. Kur e ka ndarë? Vetëm Ali Ben ka njohur. Kur e ka njohur? Po patjetër, deri tani po. Sot është bërë mbledhja para. Deri tani po. Atëre. Do të çojmë. Po kur jeni kur jeni ai sekond, po të pyetëm raport. Dgjoj, nëse një parti nuk vë në vi listat e hapura të mbyllura objektivat tuaj, pse i thoni publikut se duhet të jetojë kjo parti? Çfarë duhet publikut kjo parti? Ju kur si jeni në gjendje të bësh qoftë edhe një nga objektivat e tuaja. Pse janë kohësh publikut më burr? Pse publiku nuk është për të ankuar partia? Është publiku për të shprehur. Dhe ky është një popull vital, siç janë gjithë popullit e tjerë. Dhe nxjerr politikën e vet. Po. Dhe nxjerr politikën e vet, dhe nxjerr grupimet e veta, dhe nxjerr idetë e vet. Ne kemi një parti, ne kemi një parti. Po ne nga kemi asnjë nga marrë 30 vjeçare, Partia Demokratike. Të shkallafitur. Për këtë nuk e kundërshtoj argumentin e Frovë, po dua ta shtoj një nuancë tjetër dhe pastaj përgjigju nëse mundesh. Sot për shkakun po shikoja, kishim ne në ABC 3-4 deputet të njëjtë krahu apo krahu tjetër. Ne pa përmendur emrin, se nuk dua sa unë njoh gjithë, kam një zgjidh. Ti e kupton që ka një vit qartë midis temi deputetëve që sot janë për krahu temi Zotit Basha. Po. Duken që janë një tjetër statur, duken që janë një tjetër formim, duken që kanë një tjetër qasje ndaj gjos në përgjithësi. Nuk rrihen parlament, nuk. Po. Përmendni sot. Dakor. Po, pikërisht, më që përmendën këtë, po unë po e përmend një emër, Zojën Pampuri, e cila foli tha, ku ti duhen këto pame? Çfarë është kjo? Po e diku shprika ime kulluri që Partia Demokratike me Zotin Basha të rikthyer ka frikë të jetë një parti ndryshe nga Partia Demokratike që pam sot në kuvend. Pra, kërkon të ndahet, themi nga Berisha, nga Berishizmi, por nuk e përcjell këto mesazh poshtë tek njerëzit, poshtë tek baza e saj, sepse ndruan që baza është me Berishën, dhe mos ta mërzisim atë bazën. Ndërkohë, një sekond, ma le ta mbaroj, të lutem. Se nuk është një e kam formuluar disa herë, ti e di këtë ide që Partia Demokratike dhe Zoti Basha i rikthyer nuk duhet të kenë frikë të ndajnë jo nga Berisha u ndan, të ndajnë nga Berishizmi dhe ti drejtohen, mu ka përqyer shumë Zoti Beko kur tha në zgjedhjet e në fushatën e 14 majit, kush do të votoj Sali Berishën të mos më votoj mua, nuk e dua votën e ti. Dhe nuk e dhanë votën, po ama